أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تندروار بلزر نكت مجلس الله نفع اندريم ata e madhrejmë, prej ti ndihmë dhe falë e kërkojmë. Salavatet dhe selamet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ja dërgojmë familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë besimtarëve që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Pastaj falënderojmë ata vëllezër që ishin sebeb të këtij iftarit që u shtu në këtë mëxhlis. Elusim Allahun të jetë bereqet, të shpërblen ata me shpërblimet e veçanta. Dhe siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e mirë njohur për shumicën prej nesh, por si për kujtim për të inkurajuar dhe stimuluar secili njëri tjetrin në vepra të mira, man fatara sa'iman falahu ajruhu min ghairi an yanqus min ajrihi shay'a, kush jep iftar në agjëruesit e ka shpërblimin e agjërimit të tij pa ju paksuar atij agjëruesit shpërblimi aspak. Dhe thot, kjo është një inkurajim që ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe një vepër e mirë të cilën një ka qelë derën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që na si musliman ta shfrytëzojmë si mënyrë për të fituar shpërblime nga Allahu subhanahu wa taala, dhe me shpresë se ndoshta kjo vepër e mirë që e bëjmë na bëhet ajo vendimtareja në ditën kur llogaritën veprat tona dhe anon kantari ka krahu i gjatë dhe nuk anon ka krahu i majtë. Kështu që sado që ndoshta dikush prej nesh alhamdulillah sado që ndoshta ndonjëherë dikush prej nesh nuk i jep vlerën e duhur kësaj vepre, duhet të mundohet secili prej nesh spaku me një iftar që e shtron. Nuk është patjetër me ushtru në kallabollok ose të jetë pjesëmarrës në një iftar me një iftar të vetin kontribut, është vepër e mirë të cilën nuk duhet ta neglizhojmë dhe duhet të mirëhemi me të. Për arsye të ndryshme. E para është ajo që përmend në hadithin e pak më herët që e citova. E dyta është që muslimani duhet ta edukon vetveten e tij në gjymertlëk, në bujari, të jetë dorëdhon. Dhe kjo virtyt edhe kjo veti është e rëndësishme, se ka qenë vepër me të cilën është dalluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Se që thot Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma, kanë në nëbiju sallallahu alaihi wasallam ajwadu nas. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte njeriu më bujar, wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan, edhe më bujar ishte në Ramazan kur takoi me Xhibrilin alaihi salam dhe lexonte Kur'anin me të. Ishte më bujar se era që bën që sjell bereqetin e pemëve ose bën pllënimin dhe sjell bereqetin e pemëve. Kështu që për këtë shkaqe do thotë njeriu duhet të mundohet të bën iftar dhe shton iftar dhe të fton mysafir iftar, lere që iftari sidomos që shtrohet në gjirin familjar përveç këtyre shpërblimeve e ka shpërblimin e forcimit të lidhjeve farefisnore. Dhe mendoj se ajo që duhet të them në këtë fjalim para ju shtë ndërur dhe në këtë pauzë është që Ramazani është shans e madhe që besimtari ti përmison dy raporte. E para, të përmison raportin e ti me Allahun dhu Gjelal. Të përcakton një raport që, që e meriton madhënia Allahut dhe të përket ty si njeri krijes që ki i nevoj për Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe në Ramazan, normalisht pasi që Ramazani sjell me veti vetdijen se Allahu na mbikëqyr, sjell me veti sinqeritetin adhurimeve tona, sjell me veti durimin, sjell me veti falënderimin, sjell me veti duan, sjell me veti momentin e leximit të Kuranit, domthonë na jep një sasi të madhe të veprave të mira, të lloj-llojshme,
dhe me këtë raport jon me Allahun vjen e përmirësohet, e korrigjohet dhe bëhet më i mirë ose bëhet ashtu siç duhet jetë raporti jon me Allahun subhanahu wa taala, të cilin raport ne ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e pyet Gjibrili ç'është ihsani, i tha an ta'bud Allah ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yarak, të adhurosh Allahun sikurse ta shohësh ti atë, se edhe pse ti nuk e shef Allahun, ai të shef ty. Do thot vetdija se Allahu të mbikëqyr edhe të kontrollon dhe është me ty me shikimin dhe ndëgjimin e vet dhe diturinë e tij absolute, do të kjo e ngrit nivelin e kujdesit se si sillemi na me Allahun subhanahu wa taala. Dhe po ta dinim dhe po ta madhronim Allahun do gjithë ashtu siç i meriton dhe ashtu siç është madhëria e tij, padyshim se gjendja e besimtarve do të ishte shumë ndryshe. Andaj Allahu Gjallë në Kur'an u drejtohet besimtarve dhe u thot: ma lekum la terjunna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara, çesh puna juaj që nuk e madhroni Allahun ashtu siç meriton madhëria e tij, edhe pse është ai që ju krijoi juve fazë pas faze, etap pas etape. Dhe thot fatkesisht injorimi që bën njeriu me vetdi apo vetdi apo pa vetdi ndaj madhërisë së Allahut dhe mos respektimi i tij dhe fuqisë së tij e bën njeriu të merr guximin e mëkateve dhe merr guximin e mendjemadhësisë dhe rebelimit karshi Allahut subhanahu wa taala. Por sidoqoftë çdo gjë që bën njeriu i sillet e mira apo e keqja atij vet. Andaj sikur se thot Allahu nuk kanë men amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha, kushdo që bën vepër të mirë për vete e ka, dhe kushdo që bën vepër të keqe për kundra vetes së tij e ka. Kështu që fituesi dhe humsi në fund jemi na njerëzit, nëse na kemi një madhrim të duhur kashi Allahut dhe kemi një respekt që meriton madhnia e tij, na fitojmë. Nëse e bëjmë të kundërtën, na humbim. Andaj kemi nevojë ta kultivojmë këtë raportonin me Allahun, ta forcojmë, ta rrisim nivelin e kujdesit dhe frikë respektin dhe Allahu subhanahu wa taala për të fituar begatit dhe për të fituar të mira dhe bereqetet që i shon Allahu dhul gjelal ndaj robit të ti. Dhe ne jemi dëshmitar se të mirat Allahut nuk janë paksu ndaj nesh, edhe në momentin kër kemi qenë mëkatar, edhe në momentin kër kemi qenë të dopt në imanin ton, edhe në momentin kër kemi lonë pas shpinë disa veprat mira, ai ka vazhdu me izbrit mirësit dhe begatit e ti jam bine. Dhe paramendoni çka mundet me ndodh nëse na vazhdojmë që të forcojmë raportet tona me Allahun, të ikim gjunave, të shtojmë imanin ton dhe të mundohemi të jemi aty ku kërkon Allahu të jemi na. Atëherë pa dyshim se këto të mira shtohen edhe më shumë. E kishim pyet Imam Ibn Qayyimin rahimullahu taala, i ka thonë: o hoç, kur na vijnë të mirat prej Allahut, si ta marrim vesh se a janë begati apo janë sprova? Qikoni, se kanë herë na një pjesë e madhe njerëzve tonë mendojnë se kur ja qelë Allahu dikuj dert e të mirave e riskot bereqetit, se Allahu e dën njeri unë, se Allahu e dën atë njeri. Shtu mendojnë shumit se njerëzve. Dhe mon, aj që s'ka, atë nuk e dën Allahu. Atë që ka, atë e dën Allahu. Andë i ka dhonë. Kërë nuk është e vërtet. Si konstatim, si përfundim, si rezume. Por, ka mundësi Allahu me sprovu me varfni, dhe ka mundësi Allahu me sprovu me pasuri. Andaj, gjemati e pyshin Imam Ibn Qayyimin rahimullahu ta'ala, si ta kuptojmë na se të mira që ne qenë Allahu janë sprova apo janë begati? Shikoni çfarë përgjigje thot Imam Ibn Qayyimin rahimullahu ta'ala: nëse ajo begati që të ka dhënë Allahu të afron të Allahu, dije se është begati. Nëse ajo e mirë që të ka ardhë të largon prej Allahut, dije se është sprov. Edhe shumë përgjigje e thjesht, e qartë edhe e kuptueshme. Dhe kur ta krahasojmë na nga jeta e përditshme e kuptojmë. Për shembull, secili prej neve ndoshta njeh dikën të kësaj kategorie që e them. Sa ishte i varfun, ishte në xhami. Sa ishte i varfun, jep kësa ta ka. Sa ishte i varfun, largoje për haramit. Sa ishte i varfur, mundohet të jetë i ndershëm. Sa ishte i varfur, ishte i sjellshëm. Ja qere dyrt e të mirave, dyrt e pasuris Allahu dhu gjelal. Edhe prej varfnis, dal nga dal, u ngrit, u largu, u boj i pasur. Edhe Allahu të mira këtë njeri. Për çka ndodhi me këtë njeri?
Deri djenë gjamia, sa s'ka vakt në për gjamia, ty vizitu kafet. Deri djenë për sadaka, sa s'ka sadaka, se ketë parët, i ka investu në biznis, apo i hargjën kafe. Deri dje, ishte i sjellshëm me njerëzit, sot është bo arrogant me një malë se e zën vetën i pasur. Deri dje, e shifshin familja dhe farifisi, sot mos e shojnë, mos me konë bajramën, ndoshta nuk shihen vite me radhë. Do të kjo e mirë që edhe Allahu këti njerëjut, u bo sebeb që ai mu largu prej Allahut. Edhe qenë ka konstatimi i kësaj se ai njeri Allah e ka sprovu me pasurin, nuk e ka begatu me te. Dhe në tjetër, qaj i varfuri që se ka këtë mirë, po ja ka dhonë Allah një të mirë tjetër më të madhe se kjo. Ajo është me njoftë Allahun dhe me pas frikë respekt dhe ti. Dhe shu që edhe në varfurin e ti, a e njoftë Allahun, e adhuron atë me aqë sa mundet, është me njoftë dhe ti për të mirë që ka dhonë, dhe mundohet të shërben rrethit familjes, duke përhap fenë Allahun dhe duke thonë fjalët e mira. A në kjoj njeri e ka raportin e shëndosh me Allahun për dalim për këtit. Dhe kundër të kanë herëndodhë. Allahu dikujt i ka dhonë pasuri edhe ajo është mirë njohës dhe Zotit. E sëpëron Allahu me varfni, së mundët mi posa për varfnis. Edhe fillon aj me lonë, me namaze, me ibadete, të mendu se me punën e vetë që e vonaj ka me këthy pasurin që ka pasë marët. A haron se edhe në gjindën e parë, edhe dytën e ka sëllë Allahu me vendimin e ti. Dhe si risku, risku që është qilë, fitohet me mund dhe punë, po para se gjithasht fitohet me përcaktim të Allahut subhanahu wa taala. Ti mund është mu shkep të punu, ama s'ka me të ardhë ma shumë, se sa ajo që ka caktu Allahut u gjelal. Edhe në ndit, ndoshtë ati shumë pak punon, po ka me të ardhë ajo që ka caktu Allahut subhanahu wa taala. Dhe për kështë shkak mendoj se Ramazoni është begati, që ne ka sëllë Allahut u gjelal. E të ashtë se dhena me kuptu si begati, atë duhet të bëjmë Ramazanin një të mirë që na afron ma shumë të Allahu dhu gjelal. Se për ndryshe, nëse na ikë Ramazani dhe nuk na afron të Allahu bëhet sprov, andaj, që ka tha për nga meri sër Allah, amin, amin, amin. Mes tjerave, tha i privuar që nga gjdo e mirë, e Allahu dhu gjelal, e njëri që e takon Ramazanin, hynë në te dhe del për ti pa ju falë gjunahat. Do të mamë këna atër denim. Ka ardhë kjo e mirë, po s'ka afru të Allahu. T'ka largu për Zotit. Por shemëll, një fatë kësish një pjesë nuk agjiron Ramazan. I ka ardhë kjo shansë, a e ka refuzu, e ka shty me shkel. Po e tjede që ndështë agjiron Ramazan, po nuk falet. Një të mirë e ka pranu, po një të mirë tjetër të madhe ka refuzu. Po ndështëa agjeron edhe falit, po bën gjuna e tjera. Për shemë për gjunave më standarde që i bën njëzit, është gibeti. Fatkecisht. Andaj që thot Sheikh Aidil Karni, hafidhahullahu ta'ala, thot privohemi, dhe thot braktisim mishin që kemi halal gjatë ditës, e ham mishin që kemi haram gjatë ditës. Unë ti, me ta ofru dikush një sofër me mish gjatë ditës, më vjen keq, jam agjërueshëm. Ama ti ulesh me shokët e tu, në tavolinë, bën muhabet dhe fillon me hangër mishin e njerëzit. Do të e refuzove mishin e kafshëve që ki halal, po për shkak agjërimit nuk e han, fillove të hash mishin e njerëzit që ki haram, edhe ditën edhe natën të hash. Andaj ki njerëzit do thotë kjo begati po bëhet për të çka? Largim prej Allahut dhe bëhet do thotë sprov dhe ndëshkim. Dhe pjesa tjetër e përmisimit raportet tona është Ramazani mundësi për me përmisu raportet tona familjare dhe do thot me familjen e ngushtë dhe familjen e gjerë. Dhe mendoj se këtu një pjesë e madhe e rini son, po më duket mund, do shta edhe kam gabim dhe lusë Allah në tjem gabim, që të qalon, nuk kemi ashtë të vëmendshëm dhe të kujdeshëm ndaj farefizit dhe akrabave. A kjo është pjesë e ibadetit dhe pjesë e fesë. Bile nuk ka metodë më të mirë të thirrjes në fe sesa jeta dhe shoqërimi jonë me ta, me farefisin. E në Ramazan është shansë edhe ma e madhe për të ri përcaktu raportet tona me farefisin tonë. Dhe për këtë shkak mendoj se Ramazani
mes tjerave, në përmes iftareve kolektive, në përmes ndihmave familjeve të varfruna në farefisin tonë, në përmes duas që duhet i bëjmë për se cilin, në përmes vizitave që ja bëjmë, do duhet të forcojmë raportet tona. Andaj, parashtohet pyetja, për shembull, në fillim të Ramazanit, kush për nesh e ka bo pjesë e ibadeteve të veta? Dhe zakonisht kur flasim për ibadetin, një pjesë e madhe e xhamatit e nënkupton agjërimin, pesë vakt namaz, taravin, dhikrin, duan, Kur'anin. Këto janë adhurime, s'ka dyshim. Por kush për nesh e ka shti në mes në adhurime edhe vizitën e farefisit akrabave? Shemë ditë e parë Ramazanit, edhe ti me shku te Migja. Selam aleikum be Migj, si në një mirë, për herë koftë ke Ramazan. Allah në e pranoftë adhurimet, e inshallah e kalojmë si është më mirë, e respektojmë këtë mysafir të nderuar që në ka që Zoti, e kthehet për neve, ose largohet për neve, i gëzuar, me lajme të mira, me myshde. Shkon të Migja qitër 5 minuta, njëtë. Shkon të Daja, të Tezja, të Hala, të Akrabat. Se veshkum ardhë me ju pa për Allah se s'po shifemi edhe me ju vizitu një selam me vada. Raportet farefisnore, dhe mën ju gjithë na i dim argumentet fetare të shumëta. Si kur se dhëtë Allah në Kur'an për shemë, vëtë të kullah, vëllë lëdhire të sa aluna, vëllë arham. Kënë shvikë Allahun dhe kujdesin për farefisin. Për ajeteve që vazhdimisht në hudbet e fillimit hudbeve, lezohet. Pastaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në sa hadithe ka folur për kujdesin për lidhjet farefisnore. Shumëta mjafton që ndërtimi i shoqërive në kuptimin edhe shpirtëror, edhe fizik lidhet ngushtë me kujdesin për lidhjet farefisnore. Andaj çka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Husnul khuluq wa husnul jiwar wa silatul arham tu'ammirani ad-diyar wa tutawwilani fil amar. Sjellja e mirë edhe komshu i mirë, transmetim tjetër është edhe kujdesi për farefisin, e ndërtojnë vendin dhe e zgjasin imrin. Edhe kështë e vërtet. Sjellja e mirë të bënd të respektueshëm gjithë shoqërinë ku jeton. Koshia i mirë të jep jetë rahatshme me koshillëkun e mirë. Dhe kujdesi për farefisin dhe respekti nga farefisi të bënd të kesh jetë të qetë dhe të lumtur. Sidomos, kur kemi një pjesë të madhe të farefisit tonë, të akrabave tonë, që kanë ose injerancë fetare, ose dobësi fetare. Kuptimin që një pjesë nuk i din rregullat e fesë, kanë jetuar në komunizëm, janë rritë në komunizëm, kanë qenë larkë hoxhallarve, larkë xhamijave, dhe s'kanë pasë sukses të mësojnë fenë. Dhe një pjesë i din rregullat e fesë, por kanë dobësi zbatimin e rregullave të fesë. E tash vizita jote që shkon ti te ata, ja bëu për herë Ramazanin, i jep mesazhin se veç ka filluar Ramazani. E dytë, i jep mesazhin e respektit të këtij muajit, të veçantë që ti je nis, më thonë ja bëu për herë kët muaj. Një fjalë e urtë që e thua, jep mesazhin e zgjimit dhe kalimit të këtij muaji që është më mirë, lere që nëse merr me vetë një dhuratë, do një libër me rregullat e agjërimit, do një fletush, do një CD, do të plus lën edhe një gjurmë të mirë me të, domthonë e bën këtë vizit të familjes tane, akrabave tu, gjithashtu një do të fushat daveti. Shpesh herë na për shembull na shkon ndërmendja me bo davet një shokun ton, një komshiun ton. Po më avër se ata e kemi akrabat e ton. Unë e di që ndoshta ai shoku është ma shokun është më lehtë të bëhet davet. E ndoshta ma akrabon është më vështirë. Ama na nuk duhet me shku vetëm atje ku është ma letë. Po duhet të vëjmë edhe atë që është ma me rëndësi. E në këtë rast, daveti akrabas është me rëndësi, se ki obligimin dhe ti si farefisit akrabas, e dyta, të leton atmosferën familje. Dhe normalisht ka dalim, kur më një familje janë 2, 3, 5, 10 të vëzumë, e kur më një familje është një i vëzumë. E duke shka me honë hoqë, e kumë provu, po së bat java. Qa tha mune? Tha mëzhe, bon, jo, tha më përsërite. Edhe dytën herë, edhe tretën herë, edhe të katërën, edhe të pesën. Po nuk kemi na më të mirë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ka përsërit thirrjen e idhujtarëve me 10 herë. Vazhdimisht i ka ftuar në Islam. Edhe na duhet vazhdimisht i ftojmë.
nuk e dim na kur vjen momenti që Allahu ja qel zemrën, edhe pranon udhëzimin. Mos u mërzit ti. Pse ata smërziten për të keqe? Pse ata smërziten të bëjë gjuna? Pse ata smërziten duke e kundërshtu urdhën e Allahut? E ti më njëherë u mërzite? Një herë, dy, tre, u mërzite? Jo. Andaj unë mendoj se për përmirësimin e raporteve familjare, do ta kthen imazhin e mirë tëndin në mesin e familjes, që kanë herë na me veprimet tona, me gabimet tona, bëjmë një imazh të gabuar tonin familje. Bëjmë imazhin e arrogantit. Bëjmë imazhin e mendjemadhit. Bëjmë imazhin e të vrazhdit. Bëjmë imazhin e do të polemizuesit. Këto imazhe ndoshta me fajin ton apo pa fajin ton i krijon dikush familje. Nëse është me fajin ton, pasi do të më korrigju. Nëse nuk është me fajin ton, atëherë duhet punojmë që të androjmë bindjen dhe mendimin për këtë imazh familjes tonë. Për si i thëmë, dikush mund me thonë, ohosh, e kemi provu, po s'ka sukses. Nuk është e vërtet. Suksesit nuk vjen kur don ti. E jotja është që ti të insistojsh në veprën e mirë, në kujdesin për farefisin dhe akrabon. Dhe nuk zgjat shumë. Vet do të bindesh dhe do të shohish rezultatet pozitive. Unë shpesh e them, ti bën e punën e mirë, si duhet, sinqerisht, me urtësi, me butësi, do të vjen rezultati, nëse s'vjen nesër, pas një viti ka mos i marrë. Se nuk vjen pas një viti, pas dy viti ka marrë. Vë na kemi shembuj të përditshëm në jetën tonë. Të shembujve të udhëzimit të njerëzve që është dhënë mundi para një vitit. Vë të një rast konkret. Para një vitit, një djalë i ri, në Perëndim, ka pas një krizë. I ka vdek nona. Edhe zakonisht këto rastet e vdekjes familje janë kritike. Një shok i joni, gjëmatli, ka shku edhe e ka vizitu, në qatë rast kër a i ka posë qatë krisë shpinore, dhe ja ka thonë 2-3 fjallë. Normalisht hapët tema e qatë do të vdekja, hapët tema e ahiretit, e rinjallës, gjenetit, gjenemit, vdekja këtë të tema i hapë. Durimit, do thotë, si ka mundësi mu bashku për sëri me qatë nanë që ti të dhemë që të ka vdekë, e shpinë nasën, i thunë 2-3 fjallë. Dhe zakonisht, nuk ta merr mendje se ajo fjalë jote ka me pas efekt pozitiv. Nuk shkon një vjet. Edhe vjen ai djalë tash, do thotë veç i stabilizum në fe. Interesum me mësu fen edhe më shumë. Interesum edhe me punu për ta për hap fen. Shikoni? Deri dje kishte nevojë për ta bind për jetën pas vdekjes. Kishte nevojë për ta bind për xhenetin dhe xhenemin. Pas një vjeti a i vjen, le që bot besimtar që zbaton rëgjot e fes, po plus asaj, a i mundohet tash të kontribon për të përhap fen. Është i gatshëm balafaqohet edhe me akuzat, edhe me ofendimet, e etiketimet që ja bëjnë në rrethi ku jeton. Se jeton me një rreth ku vetdia fetare është më e dobët se sa në vise tjera. Të gjitha ato është i gatshëm balafaqu për shkak se ka deportu ambëlsia e imanit në zemën e tij, dhe është bind se do më thonë kjo fe është e vërtet dhe ja vlejmë për këtë fe me i duru gjitha këto muhabete. Pre qka i ndodhë dhe për ndoshta gjysëm ora për një ore muhabet i lirë, me këshillat lira, jo shumë ngarkes, po me një kontribut modest minimal. Shemë konkret. Pra qka këtë dhe se cili për nejsh, vizitet tonë farefisnore, nëse i përcjell me një aktivitet konkret, të kësaj natyra, tjeni ditë bindur, nuk zgjatë shumë ko, ata do të fillojnë, do të ti shohin gjitha të dushë. Andaj unë e mendoj se kemi nevoj këtë Ramazan të kuptojmë në këtë formë, të përmisojmë raportet tona me Allahun dhe Gjelal, dhe të përmisojmë raportet tona me farefisin tonë, e të jemi të bereqet shumë. Në këtë Ramazan, si e ka Ramazani bereqet në vetë, edhe na si adhuruës të Allahut këtë Ramazan, dhe agjeruës të këti Ramazani të bëm të bereqet shumë, për të përhapë këtë të mirat e Allahut në mesin njerëzve. Se ignorancë ka, mos përfillet Ramazanit ka, gjunahe ka, shkeljet regullave ka, por nëse na veç qahemi edhe do të ankohemi, kjo nuk e ndron gjendjen. Ande na duhet kalojmë në aksion për të tregu edhe për të manifestu islamin me sjelljen tonë korekte. Edhe shumë herë do veprat teknike të vogla që mund t'ja bëjmë si shërbim xhamatit, plexhve, falefisit më të vjetër,
që ndoshta nuk i llogarisim si veprat mirëfillta, po ato mund të bëhen sebeb që t'ju aqet edhe t'u hap zemrën shumë njerëzve në atë formë që ti aspak se ke pritur. Lutem Allahun na ndihmon dhe na mundson që ta kalojmë si është më mirë këtë muaj të bekuar të Ramazanit, na i pranon adhurimet tona dhe të na gëzon me ato ditë kur dalim para Allahut dhe lart Allahu Teala alam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.